Më thonë, ato mbetje të vogla të cilat fijet e brushës nuk kanë pas qasje, nuk kanë pas mundësi të pastrohen, ne t'i largojmë me anë të penjeve interdentare. Mm. Thonë, është e domosdoshme si të mos kur harku i dhëmbëve është i plot, dhe kur kemi dëndësi të dhëmbëve, e që brusha nuk mund t'a kry funksionin maksimal të saj. Sigurisht, larja në mëngjes, mbrojmi e korose, kur bas do ushqimi preferuar? Larja 2 në dit, është e domosdoshme edhe në raste kur, kur përdori mund të thëm ushqim, unë po i fus në ushqime dëmshme për dhëmbë. Jo, vëse nuk i hojmë ato ushqime dëmshme, në këto raste, po, t'i këtu për bajra. Po, edhe mund ta konsumojmë, mirë po pas çdo konsumi të produkteve që përmbajnë shumë sheqer e që kanë aftësi të madhe ngjitjen e kavitetin oral, është domosdoshme pastrimi pas ngrënjes. Mirë po pastrimet e rregulla duhet të jenë në mëngjes dhe në mbrëmje, në mëngjes pas gjimit, me kujdes ngadalë një brush jo e fortë, as e butë, një brush medium me fije të drejta. Nuk është nevojshme të blejnë këto brusha që unë përquj komerciale dhe realisht nuk mund të akryjnë dhe një funksion ma ekstra se sa këto. Një brush medium me fije të drejta është ideale për një pastrim, pastat duhet të shikojmë me kujdes, të kërkojmë ka llojet të ndryshme të pastave të cilat janë shumë të mira, një përmbajtje në norm e fluorit, sepse si pas disa studimeve dhe sasia madhe fluorit nuk është e mirë as për shëndetin e dhëmbëve, as për shëndetin sistemik tonin, andaj një sasie moderuar e ti. Gjithashtu mund të them, pos në mëngjes që është rëndësishme, do të thoja më rëndësishme do të ishte edhe mbrëmje, pas gjumit, nga se gjitha i ushqim, gjitha ato mikroorganizma, do të kryë një punë të madhe gjatë gjithë natës në dhëmbë, e që do të shkaktojnë shumë probleme, si në aparatin bështet zëmbët, si në strukturën në dhëmbit, andaj mbrëmje nuk duhet të mungoj pastrimi dhëmbëve. Mirë shumë e përmendet marrë doktorish, për dhe sa falke për pjesën e problemeve të gingivës, mishit të dhëmbëve, të që nëse veç nuk trajtohet me ku, mund ndodhe që ti humbasim dhëmbët, sigurisht është qetësuese, për dikon, po çka ndodhë nëse pezojmë në një aksident i humbim të gjitha dhëmbët? Po në këto raste, kemi shumë si të aksidente që ceket edhe jo, kur pacientet i humbin gjithë dhëmbët, ndoshta edhe në moshë shumë të re, por kemi problemet parodontopatike, këto problemet me mishin dhe aparatin mbështetës të dhëmbit që në moshë të re mund të humbasin, por edhe të moshat të shtyra për shkak të humbjes të dhëmbëve si pasoje këtyre problemeve, mos higjenës adekuate. Në këto raste vije në shpreje pastaj zëvendësimi këtyre dhëmbë, po si do t'i zëvendësojmë. Me herët ka qenë me kufizuar kjo mundësi e zëvendësimit, gjithmonë janë bërë punime protetike, parciale, totale, disa proteza po, që i kanë zëvendësu ata dhëmbë të humbur. Pastaj punimet protetikore, si që janë urat, metal porcelan, kurora, tash këto estetike, zirkone të tjera. Mirë po, senzacioni kohës, mund të them, është implantologia. Më thonë, kjo ka bo një kthes të madhe, si për ne si mjek, gjithashtu edhe për pacientet, sepse më anë të këtyre implanteve ne, po kemi mundësi të rehabilitojmë komplet një padhëmësi totale dhe të zavendësojmë ata dhëm të humbur që pacienti ndoshta veç i ka humbë shpresat për të pasë ndoshta një buzëqeshje, një funksion të mirë për gojen. Implantet definitivisht janë një senzacion sepse për posë që janë të sigurta si materiale, dhe më thonë një material si që është titaniumi, i cili është një masë të madhe, normalisht ka dhe një përmbajtje tjetër të aliazheve që e quajmë na, janë implantet të sigurta edhe për kockën. Metoda e vendosit tyre nuk është e vështirë, është një intervenim mikrokirurgikal. Dhe duke shumë natural, ja? Është realisht implanti e zavendëson rënjën e dhëmbit, e që me pastaj ne, këtë pjesën suprastrukturën që e quajmë ne, vendosin mbi kreshten ose kockën e dhëmbëve, dhe që me tutje, pastaj ato shtylla ne i zëvendësoj me një punim protetikor, në këtë rast mund të jetë zirkon, mund të jetë e maks, mund të jetë
çfarë do materiale që ne e shohim. Po shkon duke u avancuar, duke u zhvilluar edhe kjo pjesa. E përmendet që nuk është procedurë e vështirë, por është paksa një kohë zgjatje kërkon. Kërkon një kohë zgjatje, kërkon kohë, sepse implantet, edhe pse kemi edhe implante imediate, të cilat vendosen menjëherë dhe ngarkohen menjëherë me punimin protetikor, por në shumicën e rasteve ne ballafaqohemi edhe pacienti me një periudhë të gjatë, mund të them një vit deri një vit e gjysë deri te rehabilitimi definitiv, sepse implantet kërkojnë një kohë të veten për osteointegrim, ose thën me thjesht lidhjen e saj me kockën, e që me pastaj ne vazhdojmë. Kjo kohë është prej 3 muaj deri në 6 muaj, varësisht prej kualitetit të kockës, varësisht prej a kemi shtuar ose a kemi përdorur graft të kockore në rastet e caktuara, varësisht ku i kemi vendosur dhëmbët. Për shembull, në nofullën e sipërme ne gjithmonë presim pak më gjatë, për arsye se nofulla e sipërme është më spongioze, është më e butë, ndërsa nofulla e poshtme është më kompakte dhe normalisht edhe pritja është më e shkurtë. Po, me marrje mesatare, dikun 4 deri në 6 muaj është pritja për integrimin ose lidhjen e implanteve me kockën. A ndodh vetëm për një dhëmb, a mund të ndodh tërësisht për... Po, varësisht, nëse ne në një nofull pa dhëmb vendosim 6 implante lartë dhe 6 poshtë, ajo pritje do të jetë njëjtë, 4 deri në 6 muaj, dhe pastaj rehabilitimi protetikor kërkon afërsisht 2 javë punë, dhe pacienti kompletohet. A ndodh kjo pjesa që mos t'i përshtatet, të dështoj si intervjuet? Është një pytje që zakonisht e marë prej pacientëve të mi. Unë nuk do të thoja, nuk e di pse është kriju kjo bindje, mirë po, në aspektin profesional nuk e gjej këtë përgjigje, sepse implantet, duke ditë përmbajtjen e saj, nuk hynë në grupin e materialeve fisnike, do të thoja, dhe realisht nuk mund të japin problemet e tila. Mirë po, është shumë e rëndësishme për një kirurg oral ose implantolog që të zgjidhet rasti adekuat për këtë intervenim. E që realisht nuk ndodhë gjithmonë. Ka raste kur pacienti nuk është për këtë intervenim. Kocka është e dobë, është e holë, strukturat vitale, enet e gjakut, nervat, sinuset janë shumë afërë që nuk mund të bojmë do shta asë gritje ose lifting të sinusit. Dhe në këto raste, në qoftë se nuk i kemi parametrat e duhur shkollor, atër më mirë është mos t'i vendosim fare. E tani këto lindin problemet e tila, si që e treguat jo, kur ndodhin dështimet e implanteve. Pra nda e shumë rëndësishme e fillimit, të identifikohet nëse vëshkoshkotë ka gashme. Para prafisht të bëhet fotografimi 3-dimensional, në bazë të cilit ne i masim gjitha parametrat në drejtimin horizontal dhe vertikal, e shohim kualitetin e kockës, pastaj i bëjmë disa analiza bazike, disa smundje sistemike janë përjashtohen implantet të to, në qoftë se pacienti nuk i posedon ato smundje dhe analizat duke marë për bazë vitaminën